Ψαλτήρι η προφέτητ δεμπρέτητ Δαβίδ. Ψαλμί 16. Ουράτ ε Δαβίδιτ. Dëgjo, Zot, drejtësin time, vërre për gjëratën time. Vëri veshin lutjesime prej buzësh jo gënjeshtare. Daltë gjyqi im prej fytyrës sate, syte mi pafshin drejtësi. Provove zemrën time, më vizitove natën, më provove në zjarë, edhe nuk u gjendë tekun pa drejtësi. Që goja ime të mos flas për veprat e njerëzve. Për fjalët e buzëve të tua, unë eca në udhë të vështira. Për sosi hapat e mi në rrugët e tua, që të mos lëkunden hapat e mi. Unë thira se ti më dëgjove, o Perëndi, ule veshin tënd tek unë, dhe dëgjoj fjalët e lutjes sime. Bëji të mrekullueshme për dëllimet e tua, ti që shpëton ata që shpresojnë te ti. Prej atyre që ngren krye kundër së djathtë të sate, ruam si beben e syrit. Në nënhijen e krahëve të tu, do të më mbulosh prej fytyrës së të pabesve që më mundojnë. Armishte mi e rrethuan shpirtin tim, në dhjamin e tyre u mbyllën, goja e tyre foli kryer lartësi. Pasi më dëbuan, tani më rrethuan, sytë e tyre i ngulën që të rrëzohem për dhe. Më panë si luani që pret të sulet mbi prenë e tij, edhe si këlysh i luanit që ri në vend të fshehtë. Ngrihu o Zot, ari i ata, pengoj dhe rëzoj, shpëtoj e shpirtin tim prej të pabesve, shpatën tende, prej armishve të dorës sate. O Zot, ndaj ata nga të paktët, sepse këtu në jetën e tyre mbi dhe, dhe barku i tyre, u ngop me të fshehtat e tua. Bijtë e tyre u ngopën dhe mbetit u alan foshnjave të tyre. Kurse unë me drejtësi do të shfaqem për para fytyrësate, do të ngopem kur të shikoj lavdin tënde. Nga psaltiri i profetit dhe mbretit David, dëgjuat psalmin 16.